E keqja harrohet shpejt. E mira nuk ka fund. Është në natyrën njerëzore që pasi ka përcen një të keqe, ta lërë atë pas krahëve të kujtesës, teksa në të përditshme vetë të kërkoj çdo ditë më mirë. Sepse kështu është njeriu. Dhe sot duket gati e pamundur që njerëzit të kujtohen se çfarë qameti ishte shëndetësia jonë përpara se sa ne të na binte bara e madhe e përgjegjësisë për ta drejtuar këtë vend dhe të na e bëhej nderi i madh nga shumica e shqiptarëve që në emër të tyre, në mbrojtje të interesave të tyre, për llogaritë të ardhmes së tyre, të drejtojmë vendin. E keqja harrohet shpejt, e mira nuk ka fund. Dhe sot duket gati e pamundur për njerëzit të kujtohen se çfarë qameti ishte shëndetësia jonë përpara se sa ne të nisnim transformime më dha dhe të vështira që vazhdojnë për ditë sot e gjithë ditën. Është një arsye për të bërë një hap dhe për shtrirë dorën e lutjes, duke kërkuar që dikush dhe kush më mirë se sa komandantja e vijës zjarrit e njohur nga të gjithë, të vijë me ne, jo për të bërë deputetja e radhës në një grup deputetesh dhe deputetesh, as për të lënë vijën e zjarrit dhe për të ulur në një nga karriget që si të qofë janë shumë të rehatshme, edhe pse jo aq të rehatshme sa njerëzit mendojnë, se sa qëndrimi në këmbë 24 orë në 7 javës në vijën e zjarrit, po për të qenë aty sa herë që duhet që zëri i brendshëm i atyre hapësirave ku lufta është një luftë sëmsy dhe kacafytëse me armikun, të mos i mungoj parlamentit, të mos i mungoj njerëzve, të mos i mungoj shumicës dhe të mos i mungoj qeverisë